Sekretari Amerikan i shtetit Antony Blinken nisi vizitën zyrtare dy ditore në Kinë, vizit që ka prit shmëri për ulljen e tensioneve mes Pekinit dhe Washingtonit. Ai u takua me ministrin e jashtëm kinez Qin Gang për të diskutuar rreth shqetësimeve të rëndësishme që kanë Shtetet e Bashkuara për një seri çështjesh të sigurisë dhe për të siguruar se konkurenca me Kinën nuk do të shndërrohet në një përplasje apo konflikt. Ministri i jashtëm kinez Qin Gang e priti sekretarin Blinken dhe delegacionin që e shoqëron në hyrjen e vilës qeveritare Diaoyutai në Pekin. Ata shkëmbyen përshëndetje të shkurtra, ndërsa shtrënguan duart përpara flamurit kinez dhe atij amerikan. Pasi u drejtuan tek salla e takimit, as sekretari Blinken dhe as zoti Qin nuk bën komente për mediat. Kjo është vizita e parë e një sekretari shteti amerikan në Kinë që nga 2018-a dhe vjen pas shtyrjes së vizitës së planifikuar 5 muaj më parë, e shtyr pas fluturimit të një baloni të dyshuar spion kinez në hapësirën ajrore të Shteteve të Bashkuara. Zyrtarët amerikan thonë se qëllimi kryesor i bisedimeve është stabilizimi një marrëdhënie të tensionuar dhe rihapjen e linjave të komunikimit të nivelit të lartë të acaruara që nga incidenti me balon. Dimës ministri i jashtëm kinez i cili mori pjesë në takim, ndërsa postoi në Twitter një foto të takimit të dy zyrtarëve, shkruajti se shpresonte që ky takim t'i rikthente marrëdhëniet mes dy vendeve në pikën që ranë dakord dy presidentët kur u takuan në samitin e Balit, por rezultatet mund të mos jenë shumë të kënaqshme për shkak të marrëdhënieve të tensionuara në lidhje me të drejtat e njerëzit, Tajvanin, teknologjinë dhe çështje të tjera të sigurisë. Lufta në Ukrainë, mosmarrveshje tregtare mbi teknologjitë avancuara kompjuterike, epidemia e drogës fentanyl në Shtetet e Bashkuara dhe sjellja të drejtave të njerëzit në Kinë janë të gjitha temat që amerikanët presin të diskutohen.